Mbar në detaje për protestën që do të zhvilloj opozita. Ish kryeministri Sali Berisha dhe ish presidenti Ilir Meta kanë thirrur mbështetësit e tyre në tubim për largimin e Edi Ramës. Protesta do të nisë në orën 16 të pasdites, ndërkohë që mësohet se plani i demokratëve është që ajo të zgjasë afro 4 orë. Sipas informacioneve, Rithemelimi ka dërguar një letër në polici ku kërkon 4 orë leje për mbajtjen e tubimit. Pra plani i demokratëve është që protesta të zgjasë deri rreth orës 20, ndonse Berisha tha sot se ajo do të zgjasë sa tuteket qytetarëve. Sa i takon detajeve të organizimit, Foltoria është kujdesur ti mbajtë fsheta, por sipas burimeve skenari do të jetë i ngjashëm me herët e shkuara. Para kryeministrisë do të ngrihet një podium dhe aty do të mbajnë fjalë rasti përfaqësues të PD-s, shoqërisë civile dhe qytetar, ndërsa do e përmbyllin tubimin Ilir Meta dhe Sali Berisha, të cilët do të mbajnë edhe ata fjalimin e tyre. Deri më tani nuk parashikohet që të ketë akte dhune, ndonse Berisha shpreh se qeveria do të shkundet nga themelet. Mësohet se të rinjtë e FRPD-s janë udhëzuar që të kujdesen për të shmangur incidentet, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë reagime simbolike, si hedhje vezësh apo mjete të tjera drejt kryeministrisë. Nga ana tjetër, policia antiterror dhe shish janë vendosur në gatishmëri. Mësohet se që ditën e sotme efektivet e policisë janë mbledhur dhe janë udhëzuar për menaxhimin e protestës. Po ashtu mësohet se janë angazhuar edhe agjent antiterrorit, ndërkohë agjentët e shishit pritet të jenë të infiltruar dhe brenda turmës. Sipas informacioneve, pritet që të angazhohen 1200 deri në 1500 efektiv policie. Gjithashtu mësohet se kryeministria do të blindohet. Dera nga bulevardi pritet të përforcohet me mbrojtje metalike, ndërkohë që po ashtu pritet që të gjithë efektivet e gardës të jenë aty. Gjatë ditës së sotme para kryeministrisë janë vënë edhe kamera me precizion të lartë, si dhe autoprolant nëse ka incidente. Por interesantja është se Rama nuk do të jetë në kryeministri. Ai ka ikur sot në Francë ku do të marrë pjesë në forumin e paqes. Në drejtimin e presidentit Emmanuel Macron në qendër të diskutimeve, do të jetë kriza energjetike e shkaktuar nga konflikti Ukrainë-Rusi. Pra Rama nuk do të jetë nesër në zyrë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.